Pak live, mbetemi tek aktualiteti politik, porosit e socializve për balë aksionit të opozitës, masa shtes nga ana e gardës, dy seanca të bashkëngjitura për këtë të ente, por edhe puna në komisione. Një prej tyre kemi parë se si ka shkuar gjatë javës kaluar, bëhet fjalë për komisionin e timor për konvencionet në shëndetësi dhe debatin e vazhdueshëm, sidomos mes Albana Vokshit dhe Plarent Ndrecës. Me zotin Ndreca ndajmë sot një bisedë deputeti Partisë Socialiste, mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne. Çfarë ka ndodhur zoti Ndreca? Vetëm komision normal me dëgjesa nuk kemi parë të paktën në 3 apo 4 mbledhjet e fundit. Çfarë ka ndodhur meqense jeni përballë një ankese nga ana e zonjës Vokshi për ju personalisht por edhe për dy kolegët tuaj, socialist dhe përballë edhe një kallëzimi penal të paralajmëruar nga demokratët? Tani po, pyetja e drejtë është çka ka ndodhur, sepse në fakt si që mund të keni parë, ka 3 muaj që komisioni ka pasi mërim të rikritë si shtë normale, pra ishte vënd bishinat e një procesi relativisht të regu ligjors, por mendoj që ishte në shinat e dura. Qëfar ndodhi? Ndodhi pikrisht një ndryshim i qëndrimit të partis opozitare, pra partis demokratike, një vendimarje e partis demokratike, në basi një vendimit të gjukatës apelit Tiranës, e cila ndryshoj tërsisht qasjen dhe sjelljen përfshirë në seancë plenare, por përfshirë fatkeqësisht dhe komisionin. Pas anësimit të zojës Aljani. Po, okay. Përfshirë dhe fatkeqësisht dhe komisionin e timor, i cili në fakt ka një vërimtari të posaçme, është një vërimtari e cila ka patjetër nuanca politike, por kryesisht bazohet në një vërimtari kushtetuese, proces rregull ligjor dhe ka qëllime të cilat janë jashtë politikës në kuptimin e mënyrës se si vepron dhe konkluzionet që duhet nxjerrë. Por në këtë kushte të reja, pra e vetëm gjë që ka ndryshuar, është qëndrimi Partisë Demokratike, e cila pa pritur dhe pa kujtuar, ndodhë që ndryshon këtë qasem, pa mërësirë se kishim dakordsuar gjithka, pra gjithë dëshmitarë që ne kishim thirur janë dhe dakordsuar, janë pjesë e planit e timorë. Kryetare e komisionit duke tentuar të shfrytëzoj pozicionin saj si kryetare, duke dashur të imponohet me këtë pozicion gjithë komisionit, kërkonte që mos zhvilloj mbledhjet, ndërkohë që ne kishim njoftuar mbledhjet, pra kishim njoftuar zhvillimin e mbledhjet, dhe i vetmi organ, i vetmja trup brenda komisionit, cila është vendimarrëse, shumica e komisionit, pavarësisht ngjyrave, po shumica e komisionit, është ajo që merr vendimin, nuk merr kryetari e komisionit. Kryetari i komisionit është një e parë mes barabartë. Por duke imponuar me qasjen e re politike, duke tentuar të injektojnë në komision edhe këtë qasje të Partisë Demokratike, tentuan të prishin punën e komisionit. Sigurisht në një seancë e arritën në përmjet zhurmës që bënë, në përmjet futjes së disa antarëve cilët ishin përjashtuar, bënd mundur që mos të arrinë pyesim dëshmitarët. Pas ta një seancë tjetër, sigurisht vendosmëria jonë për të vijuar dhe për të treguar që ne, pavarësisht pozicionit politike, ne do vijojmë të respektojmë vendimin e seancës plenare, cila i ka dhënë një afat të komision, që është data 22, ne vijuam pyetjen e dëshmitarit, pavarësisht në kushte skandaloze që bëri kryetaria e komisionit, duke shkut mikrofonat dhe duke fyrë, duke intimiduar. Dhe e bukur është se... A bën sens që ta drejtoni ju, zotin Ndreca, një komision hetimor që është kërkuar nga demokratët? Se, dhe me thënë, akuza kjo ishte, teksa demokratët përplaseshi me gardën, vetëm pak metra e largjush, për t'hyrë në salë, ju vazhdoni drejtimin e mbledhjes. Ligji përcakton sensin e vërimtarive, jo logika. Ligji thotë në munges të kryetare se drejton zë vëndës kryetare. Kryetare nuk ishte në atë moment. Kryetare ishte të kdera, se nuk e linin të hynte. Tani është një lojë se tu është ti t'japësh lajmet, apo të bësh këtë emision ke dera. Nuk mund t'a japësh, du t'i është ke vëndi punës. Që të bësh këtë punë që bënd, du t'i është këtu, para kamerë, jo ke dera. Po mua më lënë të hynë? Pa tjetër dhe ato e linin të hynde, po do në të hynde bashkë me të përjashtuarit. Kjo është një çështje që sipërket komisionit, se çfarë ndodhte aty mbas derës, ne nuk është çështje. Nuk bëhet përjashtime në këtë rast për komisionin hetimor që janë të posaçme dhe me afat të përcaktuar. Edhe një herë. Se është prapë një kërkesë. Nëse doni fakte, unë po ju jap fakte. Nëse doni të bazoheni në fakte që s'ekzistojnë, është çështje tjetër. Jo, meqense ka qenë një çështje ngritur nga demokratët, që sapo është komisioni hetimor i posaçëm. Fakti që ngrihet nga demokratët, domethënë as është vërtetë as është fakt. E fakti është ky që po të them unë. Në orën e përcaktuar në komision, nuk ishte kryetari i komisionit në detyrë. Me të ardhur kryetari i komisionit në detyrë, kryetari i komisionit vijoi drejtimin e mbledhjes. Pra, erdhi në mbledhje, vijoi drejtimin e mbledhjes, po nuk vijoi bërjen e mbledhjes, sepse qëllimi i saj nuk ishte të bënte mbledhjen. Nëse ju e keni ndjekur, unë më shumë se 20 herë i kam kërkuar zonja kryetare, ju lutem, vijoj mbledhjen, ju lutem, vijoj mbledhjen.
Jo, s'don të bëndë mledhe. Pra ideja është që as ju nuk e bënin do të mledhem, as ne nuk e bëjmë do të mledhem për shkak se kështu ka vendosur Partia Demokratike, dhe nëse tentohet bëhet mledhje, ne do ta ndiejim mledhjen. Kështu që ne nuk mund të jemi në... Pra si moment nuk keni provokuar zonën Dreca?